أهلي بيتي باشا تشوف متى نتفسيرين روح البيان. سوريا التوبة. الله إما ضرور ثوت الله ذي درقواري تي يان لارق إذو تاربة برشكاك تي دوري تاريس ذا شكيلي سمار وشيبس نا أنا إذو تاربة متى تصيرت يو بيت مار وشي وذو توني نبربوت يو إذو تار ذا كاتر مواي سوريا التوبة عيتي نه ذا دو Transmetohet se i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, emëroi Atab ibn Esjed të qëndronte me njerëzit në sezonin e Haxhit, në vitin e hapjes së Mekës. Atë vit qëndruan në Haxh muslimanët dhe jo muslimanët. Në vitin e 9 Hijri dërgoi Ebu Bekrin si udhëheqës të Haxhit. Pasi u nisë në drejtim të Mekës, pas tij u nis Aliu paqja qofshin mbi të për t'u lexuar ai ajetet haxhilerëve. E pyetët dërguarin e Allahut se përse nuk dërgoj Ebu Bekrin që t'u lexoj ajetet haxhilerve. I dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij u përgjigj. Nuk përcjell prej meje vetëm se një burr nga unë. Shkaku është se arabët kanë pasur zakon që përfaqësimin e fisit gjatë lidhjes së marrëveshjeve apo prishjen e tyre e bënte prisi i fisit ose një prej zotrinjve të tij. Dërgoj Aliun për ta përfaqësuar atë.